Atër shok, sot e imi nga zema krizezit. Një lutim në buzë mbrëmje. Dieli sa po ka kalu më lungun. Dhe jak makun, jak po keni këtu në vend parë. Ja, me dy gishtat. Sot ka pas votimit e kuvenit kombëtar të Partisë Demokratike të Mirëtisë. Dhe tashi, anisë këshpia.